같아요. Ardian, mirë se erdhe. E patëm për pak më vonë bisedën, po fati që love gati se në transmitime direkte ndodhin edhe këto. Mirë se erdhe. Do të flasim për Albanian ICT Awards, për idenë, qëllimin, mënyrën e funksionimit dhe shumë çka tjetër. Fillimisht për gjithë shikuesit tonë, a mundesh më na tregu se çka është më sakt Albanian ICT Awards? Albanian ICT Awards është një garë mbarë këmptore, cila ka filluar para 19 vitesh, do të thonë kjo është edicioni 19. Dhe qëllimi i kësaj gare është që të shpërblej talentet inovatorët, si përmarrësit të rinj, të më thënë të kunis nga moshat e reja që janë 8 vjeç, yjet një ngritje, deri te profesionistet apo akademiket që mund të jenë 65 vjet. Me përmbledh shkurt me një fjalë, është një kompeticion i cili gjurmon talentet, ose personat që lënë gjurmë në fushën e teknologjisë se me zhvillimet e tyne, ta do më thënë aplikojnë, vlerësohen edhe shpërblejen me një ceremoni, domethënë. E tha ka fillu para 19 vite. Tash brenda këtyre 19 viteve, çka keni vrejt? A keni vrejt që Kosova ka talenta në pjesën e teknologjisë? Plus tu e pas parasysh që po besoj që brenda këtyre 19 viteve është rrit edhe rëndësia e teknologjisë. Tash më gjithçka funksionon me teknologji, lidhet me teknologji. Un shpesh përmendet ato që teknologjia është e ardhmja, domethënë na veçemi të jetu, teknologjia është e tashmja. Ajo që a kemi vrejt edhe që dëshmuat gjdo vit, gjdo edicion, gjdo dit, gjdo muj, do më thonë është që ne si popull jemi shumë kreativ, jemi shumë inovativ, do më thonë edhe arrim që mu gjinë ku do që jemi. Ajo që a du më thonë është që përveç Kosovës, Shqipërisë dhe treva vëtjera, apo qytetet vëtjera të në rajon, kjo garë mbledhe dhe aplikimet për diasporës, shqiptarve ku do që jetojnë apo veprojnë. Në gjithë vit kemi aplikime ose kemi çmime që fitohen nga shqiptarë në kategoritë të caktuar që janë qoftë në Zvicër, Gjermani, Australi, Amerikë, do më thonë, ne jemi shumë popull kreativ, edhe aja që a du më thonë është që ne jemi dëshmu si jemi. Nëse ju karami lexu, kohëve të fundit, sot e kemi një tools që përquat që punon me ChatGPT-a me inteligencën artificiale, edhe mas kretë kësaj teknologjie, kësaj platforme është një shqiptare në kryet e teknologjisë që është Mira Murati. Unë ku do që shkojmë arrim me lojnë gjurëmë? Shqiptarët, për një me, kanë këto, ku do që shkojmë lojnë gjurëmë, në qëfar do fushë? Kjo garë, pra, ka për qëllim që të nxjerë të rinjët në pa talentet ndryshme në teknologji edhe ideja dhe krejtë kjo, po qësh funksionon më saktë? Ashti, me datën 10 mars, po e marrë si konkretisht edhe për shikuesit që na ndjekin ju interesant, do më thonë gara është hapë me datën 10 mars, me hapjen e garës në Tiranë, hapen edhe format e aplikimit. Këtë edicion, aplikimet janë të mundshme në 6 kategoritë të ndryshme, të cilat përbën nga kategoria inovacionit, do më thonë gjitha ata që kanë në inovacion, qofë në hardware, software, qëfar do platforme tjetër, kanë të drejtë aplikojnë. Është kategoria për start-upet, ose bizneset e reja, apo ndryshe që në botën e teknologjisë që në start-up of the year. Më dhënë është kategoria e temës me të mirë diplomës për studentet bachelor dhe master, që ka të bëjmë shkencat kompjuterike, telekomunikacionin, mekatronikën, apo drejtime që lidhe me teknologji. Është kategoria që është, apo dy kategori që janë donë dy grupë moshat, është kategoria që vlerësën të rinjet nga mosha 8-16, edhe nga mosha 16-21, që është ICT Rising Star, yjet në ngritjet e vitit, edhe kategoria që është, po aqë rëndësishme, është kategoria që ka të bëjmë me Cyber Security Awards, apo hakeret me të mirë etik, janë ca persona që kanë aftësi me tjarë zakonshme në teknologji. Këto aftësi ata vendosin që mësë mi keqë përdur, për i raportojnë edhe dhe më tonë këqyjnë me evitu këto problemet që ne mësë më rapërje mashtrimëve. Pra kemi gjithsej 6 kategori të cilet mund të aplikojnë. Ajo që është rrisi në këtë edicion ka të bëj me mundësin e nëminimit. Për ma shumë zakonisht, dikush edhe heziton me apliku ose me plëcu formularin për vete, kanë komplekset e ndryshme. Këtë edicion, dhe më tonë, ju si person mundi me ime nëminuni të afrma apo një të njofshëm që e dinin që ka arrit, dhe më tonë, dishka në fushën e teknologjisë. Pastaj ne si organizator e kontaktojmë, i mbledhim ato informatat që në nevojitin edhe i futim në lërsim para juris. Mas mbyllis aplikimeve, cila është data 30 prill, data e fundit e aplikimeve, qëta këto aplikime, dëmë të ndërzohen të një juri e pavarër, që është dëmë të një pavarër nga një si organizator, juria përbet nga 9 deri në 19 antarë, të krecisht të dhëmjen profesionist të fushës, të pavarër nga një si organizator,
Gjatë muajit maj buhet edhe vlerësimi gjitha këtyre aplikimeve që janë të 100, do më tonë 100, 110, 90, varësisht nga edicioni, varësisht nga zhvillimet teknologjike, edhe me datën 26 maj këtë vit, do më tonë në Tiranë, si çdo vit, mbahet edhe një mbrëmje kryesore, ku buhet shpallja e këtyre fituesve. E përmende që me 10 mars vetë që është hap mënyra ku munden me apliku. Deri tash, a keni vrejt që ka interes edhe arritjet interesi prej vitit në vit? Zakonisht ne jemi në kontakt gjatë gjithë vitit, do më thonë edhe slogani unë është në gjurmë të inovatorve. Do më thonë ne gjatë gjithë vitit e shofim, vlerësojmë projekte, start-upet, inovatorët, studentet, jemi në kontakt me profesorët e ndryshëm. Gjatë gjithë vitit, do më thonë, numri madhe i aplikime vjen si zakonisht dy javët e fundit shqiptarët e kanë aplikimit, po, do më thonë, ka shumë zhvillime, që është më rëndësi, me thonë, është që ne kemi ngarë është bajtë edhe në vitin 2020, kur ka qenë në qëshur, do më thonë, me njerës apo e në hapë masat e pandemisë, edhe aty kemi pas një numër jarë zakonisht madhe të projekteve që kanë apliku, po ashtu edhe 2021-2022, ashtu ne jemi popull që vetëm na lënë të lirë me punu. Nuk kemi problem për inovacionin. Po du më undalë të këmi temë shumë ndishme në këtë aspekt, ose të themi që është shumë e diskutushme, sa ka interes të vajzave në këtë pjesë, sepse zakonisht mendojmë që janë vetëm djemë të ata që janë më të prirur ka teknologjia, mirë po sa ka interes të vajzave? Fatmirësisht, kjo kategori, do më thonë, për vajzat në ICT konkretisht është eliminu në edicioni kalum, do më dhënë 2022 ka qenë edicioni fundit që ne kemi dhënë çmim të dedikum për vajzat në ICT. Për 7 vite më radhë ne kemi pas një kategori ku jenë lërsu si në shpërbly vetën vajzat në ICT. Pse e prita, kur janë nise me i përmend kategorit, e prita që kemi përmend dhe një kategorit të tjil. Por eliminu fatmirësisht, po thëm tash, nëse i marim tani numrat edhe në fakultetin e inxhinierisë elektronikë kompjuterikë, do në shohim që është më i lartë numri i vajzave që studiojnë për shkenca kompjuterike se sa numri i djemve. Gjithashtu në shumë kompani, mos më thonë që mbi 50 apo 60% të kompanive, numri i vajzave e të i kalon 25 apo 50% të numrit të vajzave që punojnë. Më në tashmë është përmbush, ajo është arritur, më thonë ne kemi jarë zakonisht vajza dhe gratë të talentume të sukseshme që gjithë të ditë zhvillojnë nëse marrin pjesë në projekte. Që do thotë s'ka nevoj për një kategori të veçantë, sepse ka numër të madhë. Nuk e shohim të nevojshme, sepse është përmbush, aja, dhe më dhëmë për 7 vjetë të kemi dhoni kontribut, vlerësoj të jarë zakonshëm që me plëcu këtë barazin ose diskriminimin gjinor, po që kësë sektor, sektori teknologjisë dhe ndërmarsisë, nuk e vlerësoj që nuk ka diskriminim, ose nuk ka në i diferencë të madhe mes djemve dhe bajta. Qëka ndodhë me fituesit? Po, fituesit, do më dhënë pas marrjes së çmimit, ata përveç shpërblimeve financiare, që nuk janë, ku me ditë, sa të larta, apo nuk është vlera ICT Awards të shpërblimeve financiare, tonë fitojnë një partneritet ose një networking të jashtëzakonshëm me investitor, me partner të ICT Awards, një promovim shumë unik, edhe ajo që është më rëndësi, do më thonë, ata pajisen me një vull të cilësis në kuptimin e vlerës që ka marrë ICT Awards. Na për këtë garë kujtojmë që kanë fitu dhe më thonë start-upet ose kompanit më të mëdhaja shqiptare, si që është Gjirafa, Babuni, Alfabeti, Formoni, shumë kompanit e tjera dhe më thonë që janë kompanit lidire në eksportin e shërbimeve për butën e jashtme. Për gjitha ta që përnashojnë, sigurisht që mundemi me bo dhe një thirje dhe me tregu edhe njëherë sak detajet se kush mundet me apliku të jetë pjesë e këtyre kategorive dhe tiftojmë pëse jo, kanë betë edhe pak ko. Pa tjetër, edhe njerë për fund për gjithë ju të cilet keni punu për një vjetë ose ma shumë në projekte të ndryshme në teknologji, keni mundësi me apliku në 6 kategorit të ndryshme, që është kategoria inovacionit, kategoria start-upit, kategoria diplomës më të mirë të vitit, kategoria ju në ngriti është deri në moshën 16 dhe 16-21 vjeç, edhe kategoria që është pa që rëndësishme është kategoria që ka të bëjmë Cyber Security Awards. Formularët e aplikimit janë të hapur online dhe aplikimi kryet vetëm online për mes faqës zyrtare ictawards.org. Selektuat kategoria, plotëson informacionet edhe merë një konfirmimin që keni apliku. Gara është e hapur ose aplikimit janë të hapur deri me datën 30 prill. Me datën 30 prill mbyllen aplikimet dhe gjatë majtë do tjetë procesi i vlerësimit edhe shpërblimi apo njoftimi i atyre që fitojnë. Po, Ardianës, s'kemi haru diçka me përmendu dhe që menon që është e nevojshme për gjitha ta që përnashohen? Unë vetëm kisha dashur me botiri, me thonë që mos hezitoni, do më thonë pambarësisht se egziston zakonisht një farë kompleksi, se kush ka fitu, sa inovator janë, është konkurenca e fortë,
është e rëndësishme që me apliku. Me provu vetën, se jo, me sfidu. Me provu, me sfidu vetën në këtë garë. Faleminderit shumë edhe një herë për gjitha këto detaje. Faleminderit. Uroj që gara më shku shumë mirë edhe pse jo me pas numër sa më të madh të aplikuesve. Shumë faleminderit. Ishte kënaqësi. E të dashur